Golden Brothers 2. Ishte një kthesë e imja ku mendova të bëj një komedi. Doja që publikun të vija të qeshte me situatat që ndodhet të personazhit në hallin e tij në film. Ky projekt u shit shumë, kishte një prezencë të madhe njerëzish. Dua gjëra jetësore, dua gjëra që në vërtet preken dhe jetojnë nga njerëzit. Një personazhe të ri që do t'i shohim në film është Eva Alika, Ilar Basili, kemi Krisën, kemi Renden. Ishte një ëndër që cila u realizua dhe u bëra pjesë e një spektakli që më i mirë në Shqipëri për atë kohë, që ishte Portokallia. Kuptova që ëndra ime u bë, po nuk ishte aq. Dëshira ime madhe është që të ngrej një kompani shumë të madhe, përgjigjen do të t'jap për këta që më kanë shargë. Ka ndodhur, kjo nuk ka ndodhur vetëm me aktorët, por ka ndodhur dhe me një djalë që ka pas produksion aparatura të vegla kamerë dhe thoshte me batut, kam një hale me shkollë. Më mirë të dështoj, po ama ne provova, sa të rrim me mendjen që pse se provova që pëlqej që më mirë të më shajnë në sy dhe të më murrim pas krave.